Të dashur bashkëqytetarë, manipulimi i zgjedhjeve në Shqipëri ka qenë i shtrirë në kohë dhe në territorin e vendit pa asnjë përjashtim. Praktikisht në Shqipëri janë vjedhur të gjitha zgjedhjet që ka organizuar Edi Rama në mënyrë masive në të gjithë vendin. Ky është përfundimi kryesor që i madh e i vogël në Shqipëri dhe në mbar botën, nxjerr nga përgjimet e Bildit dhe nga gjitha skandalet e tjera të 6 viteve të fundit. Përgjimet e Bildit na kanë dëshmuar në detaje skemën për masat, elementet dhe metodat e kësaj vjedhje. Së pari, prej tyre mësuam se kupola e organizatës kriminale të rilindjes në krye të Partisë Socialiste nuk ka bërë asnjë lloj dallimi mes kriminalëve që ka përdorur. Ka mjaftuar që personi të jetë kriminal i aftë dhe i gatshëm të dhunoj dhe është bërë bashkëpunëtor i kësaj kupole. Ata kanë bashkëpunuar me trafikant droge. Kanë bashkëpunuar me trafikant qenjesh njerëzore, vajzave dhe grave të shqiptarëve. Kanë bashkëpunuar me vrasës. Kanë bashkëpunuar me grabitës. Së dyti, kjo aleancë krim rilindje ka përdorur çdo mjet dhe çdo mekanizëm për të vjedhur votën. Ata kanë bler vota me para në dorë, kanë kërcënuar qytetarë për të votuar për kandidatët e tyre, kanë dhunuar dhe kanë penguar nga votimi ata që nuk do të votonin për kandidatët e tyre, kanë dëshkuar ata që nuk janë bindur. Çdo mjet i dhunshëm dhe i paligjshëm është përdorur pa asnjë kufizim. Së treti, ajo që dëshmojnë përgjimet e Bild, si kundër gjitha skandalet e këtyre 6 viteve, është e aleanca krim-rilindje ka përdorur të gjithë administratën shtetërore dhe të gjithë aparatin shtetëror për vjedhjen e zgjedhjeve. Ka përdorur në punë si civil, ka përdorur nga drejtorët, tek punonjësit e thjeshtë, ka përdorur administratën qendrore dhe lokale, ka përdorur institucionet e varësisë dhe të pavarura, ka përdorur punonjësit e ndërmarrjeve publike dhe shtetërore. Së katërti, në vjedhjen e zgjedhjeve, aleanca rilindje krim ka përfshirë të gjitha nivelet partijake dhe shtetërore, nga kryetari partisë tek drejtuesi më i ulët, nga kryeministri tek çdo ministër dhe deputet e zëvendës ministër, nga aparatçik partijak te komisioner zgjedhor. Mbi të gjitha, Edi Rama është timonieri i vjedhjes së zgjedhjeve. Çdo gjë është bërë në drejtimin e tij me planifikimin, koordinimin, shtytjen dhe kontrollin e tij. Është Edi Rama ai që i ka bërë bashk këtë lukunik karakterësh dhe personazhesh për të kryer një mision të përbashkët. Nga përvoja e tij e gjatë e bashkëpunimit me trafikant, pastrues parash, kriminal dhe biznesmen grabiqar, ai ka fituar aftësinë si ta përdor pushtetin për të koordinuar dhe shkrir interesat kriminale dhe korruptive me pushtetin politik. Dhe si ta bëj pushtetarin të punoj me kriminalin. Ky është genialiteti kriminal i Edi Ramës. Si kurse u pa në Durrës dhe në Dibër, si kur është parë në gjithë Shqipërinë, sot krimi, qeveria dhe bizneset grabitqare janë shkrirë në një, janë këthyrë në një si përmarje të përbashkët aksionere. Brenda kësaj si përmarje, se cili ka aksionet e veta, ka detyrat e veta dhe merë pjesën e vetë të përfitimit. Por gjithë veprojnë me një qëllim, në mënyrë të koordinuar, në bashkëpunim të strukturuar, kriminal dhe komunikim të përzemërt me njëri tjetrin. Përgjimet zyrtare të prokurorisë tregojnë qartë se çfarë afërsie, çfarë harmonie dhe çfarë komunikimi dashamirës ka mes ministrit, deputetit, policit, kriminalit dhe biznesmenit. Po mos ta dish se kush flet, po mos të njohësh zërat e tyre, nuk e dallon dot se kush nga ata që flasin është ministri dhe kush kriminali. Kush është polici dhe kush vrasësi.
kush është deputeti dhe kush është trafikanti. E gjithë kjo sipërmarrje për të vjedhur votat, për të mbajtur pushtetin, është financuar nga parat e drogës. Fushata shtetërore e kultivimit kombëtar dhe trafikimit drogës ka qenë pikrisht për të siguruar bashkëpunimit e krimit dhe të kriminelve me pushtetarët për të vjedhur zgjedhjet dhe për të mbajtur pushtetin. Në Dibër, policët ju kanë garantuar hapur të fortëve dhe kriminelve se mund të mbillnin dhe tregtonin drogë nëse sillnin vota. Nuk është rastësi që polici ushtar i Sajmir Tahirit, që vjedh vota në Dibër, është dhe një nga policët e raportuar nga institucionet ligjzbatuese si i përfshirë në trafikun e drogës. Nuk është rastësi që Habila i të raportojnë shifrat që financonin për fushatën e Partisë Socialiste. Kanabizimi Shqipërisë nga Edi Rama ka patur qëllim të qartë prodhimin e parave për t'i ndarë me pushtetarët dhe për të financuar vjedhjen e zgjedhjeve. I gjithë ky projekt ishte një projekt shkatërrues për vendin. Jo thjesht sepse prodhoi drogë, jo vetëm sepse kapi politikën nga krimi, por sepse shkatërroi ekonominë dhe mundësitë për shqiptarët e thjeshtë. Ekonomia shqiptare tashmë është bërë e varur nga droga, njësoj si Edi Rama dhe banda e tij. Biznesi ndershëm është në gjendje kolapsi dhe të vetmit që bëjnë hajër janë bizneset e lidhura me drogën apo që pastrojnë paratë e drogës. Pasojat janë papunësia në nivele rekord, varfëria dhe depresioni ekonomik dhe social i shumicës dërmuese të shqiptarëve. Por këto pasoja do të jenë akoma më të rënda nëse nuk e ndalim tani këtë makineri kriminale të drejtuar nga Edi Rama. Reagimi arrogant i pafytyrë i Edi Ramës dhe bashkëkriminalëve të tij zgjedhor, me përpjekjet e tyre për ta normalizuar apo bërë qesharake, ka për qëllim ta mohojë këtë mega krim me shpresë se shpejt do të harrohet. Dua t'i them atij dhe gjithë tjerëve, asgjë nuk do të harrohet. Asgjë nuk do të tolerohet, çdo krim do të ndëshkohet. Rruga drejt normalitetit politik dhe shoqëror në Shqipëri kalon nga nxjerrja paradrejtësisë e gjithë personave përgjegjës. Asnjë hap politik, asnjë zgjidhje politike në Shqipëri nuk do të bëhet pa patur në themel të saj ndëshkimin e gjithë atyre që kanë vjedhur votat e shqiptarëve. Asnjë marrëveshje politike për daljen nga kriza nuk do të mund të arrihet nëse pika numër 1 e saj nuk do të jetë ndëshkimi i vjedhësve të votave. Kjo kupol kriminale do të mbaj përgjegjësi për gjitha vjedhjet, grabitjet dhe krimet që u ka bërë shqiptarëve. Të gjitha antarët e saj do të jenë shpejt para drejtësisë së pavarur. Ata që nuk e kuptojnë këtë janë naiv. Tani dua të them edhe dy fjalë për gjithë ata që i shërbejnë në mënyrë të verbër Edi Ramës në misionin e tij për dhunuar qytetarët dhe duke përndjekur opozitën. Edi Rama nuk do t'ju mbrojë dot më. Nëse sot ju bën të ndiheni të fortë dhe të paprekshëm kur dhunoni njerëzit, kur përndiqni opozitën, nesër do ta provoni në palc forcën e drejtësisë. Çdo regjim kriminal dhe diktatorial ka gjithmonë veglat e tij. Dhe nëse bashkë me drejtuesit e këtyre regjimeve nuk dënohen edhe veglat e tyre, nuk do të ketë as drejtësi, as përparim, siç nuk ka patur asnjëherë. Sander Leshaj është sot vegla më e ftohtë dhe më e pashpirt e Edi Ramës. Në misionin e tij për të dhunuar opozitën, për të luftuar popullin, për të nxitur vllavrasje, Sander Leshaj shkëlqen dhe duket i lumtur në shërbimin e tij. Shumë shpejt ai do të mbaj përgjegjësi për helmimin, dhunimin dhe persekutimin që u ka bërë shqiptarëve për të mbrojtur Edi Ramën. Secili prej jush, bandit me dhe pa uniformë,
nga Ardi Veliu, politik kriminel, manipulator i jetimit Agron Gjafajt, deri tek Roland Hysat me shok, që marrin pjesë zellshëm në shkeljen e ligjit dhe dhunimin e qytetarëve dhe të kundërshtarëve politik, edhe ju do të jeni në burg shumë shpejt. Në Qelin, ku sot është Barspahia, do të jetë nesër njëri prej jush. Në Qelit, ku ndodhen burra dhe gra protestues, baballar dhe nëna, të rinjë e të reja, do të jeni ju. Të gjithë ata drejtues policie, të gjithë ata prokurorë dhe të gjithë ata punonjës të organeve ligjzbatuese, që janë vënë në shërbim të Edi Ramës për qëllimet e tij kriminale, të mbajtjes pushtetit përmes bashkëpunimit me krimin, vjedhjes zgjedhjeve, dhunimit qytetarëve, do të mbajnë përgjegjësi para drejtësisë. Nuk do të ketë asnjë normalizim politik në Shqipëri pa mbajtur përgjegjësi edhe veglat qorre të Edi Ramës. Shqipëria ka nevojë për një operacion të thellë për të hequr këtë kancer të skeqes, dhe të thellë do ta ketë operacionin. Ajo pjesë e policisë, prokurorisë, administratës që do të mbetet, do të jetë vetëm pjesa e ndershme, e aftë dhe që punon për interesin publik. Zgjedhjet e lira dhe të ndershme, ndëshkimi përmes drejtësisë është rruga jonë drejtën nesërmes. Në Shqipëri nuk do të ketë më të fortë, asë në politikë, asë në institucione, asë në rrugë. Bollë më me Shqipërinë si plaçkë e tyre. Bollë më me shqiptarët në gjunjë, me shqiptarët kokulur para tyre. Tani është koha për Shqipërinë e gjithë shqiptarëve. Për këtë, ju ftoj të bashkohemi si popull, si njerëz të lirë, si prindër dhe bijë e bija shqiptarësh të ndershëm, si qytetarë pa dallime partiake, nesër në orën 20 në protestën kombëtare në Tiranë. Zoti ju bekoft ju dhe Zoti e bekoft Shqipërinë.